Problemi im qeveresës nuk kupton zyrën ekonomike, nuk kupton magistrale me fyt zgjeruar, nuk kupton tranzit jonov, i cili është i projektuar, nuk kupton një buxhet 31 milionësh, nuk kupton revitalizim të shkollave, ndërtime të ulta dhe riparime edhe me kabinete edhe me biblioteka, nuk kupton ambient edhe me desk poster, nuk kupton ndriçime përgjithshme gjithë komunën e Vitinjes, nuk kupton zhvillim bujqësisë, blegtërisë, shfrytëzim të hidroekonomisë, ujit pijes, nuk kupton revitalizim të rrëshëm kanalizimeve dhe trajtim të ujrave të zeza, dhe nuk kupton zhvillim kulturës, sportit, rritje të shërbimeve publike, kapaciteteve saj dhe rritje të shërbimeve shëndetësore, duke përfshirë edhe për kujdesin shëndetësore shtëpioke. Ne kemi shëndetësinë primore, por kemi arritë me rregullu dy emergjenca 24 orëshe që pa komuna e kanë Kosovë dhe komunat e mëdha. Kështu që ambullonte që kemi kriju në teren, qendrat e mjekësisë familjare dhe që kemi fën, i kemi bërë vërtet ndër ambientet më të mira, funksionale, me aparaturë dhe me unë operacionale teknike, po mbi gjitha stofi mjekësor gjatë pandemijës ka funksionuar shkëlqyeshëm dhe ata janë merituar dhe janë heroj ditëve tona. Në anën tjetër, ekspozicioni i Vitinjes, i cili është rrafshinur, kuadrinur, malur, do të shfrytëzohet maksimalisht dhe përfshirë zhvillimin rural, ekoturizmin dhe zhvillimin e bujqësisë me gjithë sektorët. Sektori i laboratorisë, i pemëtarisë, i vreshtarisë, gjithashtu edhe perimkultura në përgjithësi, bashkë me blegtërinë, blegtërinë e emtë, bindë mjekuese aromatike dhe zhvillimi njësive grumbulluese dhe atyre përpunuese, të melmeseve, të mbëlsirave, të konzervonseve të tjera. Ndërsa, te zyrën ekonomike do të kushtojmë rëndësi më shumë investitorëve që do të jenë njësi përpunuese, cilat e rrisin prodhimtarinë primore dhe do ta kemi rrëmbullaksimin e procesit përpunim që do të zhvillim ekonomik, gjenerim i punësimit dhe i tyrave. Lumi Morova dhe Lumi Letnica, po edhe lumejt e tjerë do të revitalizohen dhe kthehen përparësi tërsisht, edhe pse ne kemi vazhduar me shetiture, me shesh, me muze, me teatr, do ta bëjmë shkollën e muzikës dhe kemi filluar kongresin e manastirit. Rruga për Kërbliç do të jetë mushkëri e Namorovës dhe gjithë Kosovës, gryka Kërbliçit, gryka Letnicës do të ketë prioritet, jo vetëm si ekoturizëm, po edhe si turizëm religjioz. Fshotat gjitha do të lidhen dhe me komunat e tjera do të zhvillojmë për parësit që kemi në teren me Gilonin, Teselishta dhe me Drumin, me Kumanov edhe me Gjilan, dërsa në nënën tjetër me Karavaliz, Balonsin e Tërpezin. Në nënën tjetër, Slatinat, Sedovinat, dhe të lidhme me Vitin, pasi që kemi fillu fozën e fort të rrugës, ndërsa me Komuglovën, me lidhje, jo vetëm fare fisnurë, për edhe ekonomike, me Ferizojnë. Edhe me Kaçanikun, me Begrosin, natyresh shoti Verban do të ketë prioritetet jashtëzakonshme siç ka pasur mandatin e kaluar, por shkak se ka përparësi po edhe ka nevojë.